Përshëndetje, përshëndetje miqtë e mi të shenjës së Virgjëreshës. Mirë se erdhët në parashikimin tuaj për muajin qëllimor. Nëse vini për herë të parë në kanalin tim dhe nëse nuk jeni abonuar akoma, ju lutem klikoni të butoni subscribe, abononi, më ndihmoni vërtet shumë që të vazhdoj të përgatis këto video për ju miq. Ju falenderoj nga zemra për mbështetjen dhe supportin tuaj. Ju uroj të gjithëve një muaj të mbarë dhe le të fillojmë me javën e parë të qëllimorit. Me letrën e hënës të kthyer përmbys, shikoj që keni një lloj frike, një lloj ankthi të brendshëm, që diçka ju shqetëson, ju duket sikur një person në jetën tuaj nuk është real, sikur keni merak, sidomos ndjej për personat që janë larg. Pra mund të keni familjen, shtëpinë akoma të prindërve, prindrit, motra, vëllezër, mund të vazhdoni të keni në Shqipëri, vetë jetoni diku jashtë, edhe shikoj që keni mbart një merak brenda jush. Mëra që mund tjetë direkt për shtëpinë si banes, por edhe për familjen tuaj. Mund tjetë dikush si familjes që ndoshta ndjeni që ka nevoj për ju, po diçka do dali në si përfaqe gjatë kësa jave, gjatë javës së parë të qëllimorit. Sikur ajo frika që kishit, ose ajo pjesa intuitës tuaj, ose ajo ëndrat që mund keni parë, sikur diçka do realizohet. Edhe ndjej për shumë nga ju Virgjëresh që për një kohë sikur e keni jeni munduar që atë zërin e brendshëm, atë impulsin, instiktin ta mbysni të pak, të thonit vetes, nëse duhet ndoshta po bëhem emocionale më tepër se ç'duhet, ta mendoj situatën me logjik, ndoshta po e mërzis veten më shumë se ç'duhet, nuk është kaq keq, pra jeni munduar të shikoni në mënyrë pozitive, por ai shqetësimi ka qenë aty, ka bluetur për disa kohë, edhe në qëshor një javën e parë do dalë diçka në sipërfaqe që sikur ajo frika do bëhet realitet, pra nuk di t'ju them se sa e madhe është situata ose se sa e rëndër është situata, por di që diçka do realizohet në këtë javë ose do arrini ta shikoni një situatë edhe më qartë. Ndoshta ju thjesht me frikë, okay? Mund të jetë edhe mund keni pasur një merak të themi në rreth një personi edhe do të arrini të zbuloni që ndoshta situata nuk ka qenë aq negative sa që mund të keni menduar. Nëse dikush ka pasur shqetësime nga ana shëndetësore ose kanë qenë në pritje të merrnin përgjigje, do të marrin përgjigje gjatë kësaj kohe. Gjërat do të sqarohen, sido që të jetë situata nuk do ketë më pikpyetje, nuk do ketë më dyshime, nuk do ketë më paqartësi le të themi, por do arrijnë të merrnin rezultate fikse edhe nga jo pastaj mund të merret edhe mjekimi i përshtatshëm ose kurat e nevojshme. Por edhe për çiftet këtë shoh, pra një sens diçka ju tregon që ndoshta nga partneri ose partnerja juaj po merrni po ju gënjejnë ose po ju mbajnë të fshehur një çështje të caktuar, femrat sidomos do ta kenë shumë të theksuar këtë pjesë, intuita nuk ju gënjen, i tregon që diçka nuk shkon këtu, po do zbulohet, do dali e vërteta në pa. Dhe në javën e dytë me katrën e monedhave, pra përsëri fokusi është tek familja e shokrit, si është tek familja dhe do të jeni në një situatë që ndoshta do të duhet të ndihmoni familjen nga ana financiare në javën e dytë të qëshorit. Dhe kjo do t'ju vendos pak në vështirësi ju vetë personalisht. Mund t'ju duhet të vendosni një buxhet shumë fiks, do të thonë kaq sepse mund të harxhoni pjesën më të madhe të kursimeve ose nga ndihmesa që po jepni për dikë tjetër, vetë pastaj fatura, detyrimet, çfarë keni do të duhet ti paguani me shumë kujdes, të limitoni shpenzimet mujore në atë minimumin, domethënë çfarë gjëra është vërtet ju duan që janë esenciale. Dhe ju shikoj që doni me pa tjetër të mbroni, doni me pa tjetër të mbani atë stabilitetin e familjes, doni t'jepni maksimumin nga ana juaj, ju shoj që tregoni edhe pak pak të kursyer, pak të ushtrënguar, por shumë nga ju mi që jeni edhe në një situatë që e keni të vështirë të merrni një hap tjetër, e keni të vështirë të merrni vendime, sepse thash kjo lidhja e fortë me familjen, këto pikpyetjet që keni brenda jush, rezultatet që nuk janë aq të kënaqshme sa që doni, ju kanë vendosur në një pozitë ku ndjeni pak të ngurt, le të themi, okay, të ngurt, përpiqeni të mendoni gjërat në mënyrë praktike, në mënyrë racionale, por nuk jeni të gatshëm këtu që gjërat
të merrni vendime të reja ose të ndryshoni diçka përkundrazi. Edhe kur dikush mund thotë dëgjoj, fokusohu tek vetja jote, mos u mërzit. Jo, prap tregojeni shumë kokë fortë dhe të vendosur në mënyrën se si i mendoni gjërat. Dhe në javën e tretë, veçanërisht në ana e punës, në ana profesionale, shok këtë gjë. Në javën e tretë do t'ju duket që keni arritur në një pikë paksa në uthkryq. Ka ardhur momenti që ta vlerësoni pak punën ku jeni, çfarë po bëni. A jeni në atë fazë në karrierën tuaj që dëshironit për veten, sepse frytet nuk po merrni dot ato frytet e nevojshme të punës, pra keni dhënë, keni sakrifikuar, keni bërë nga ana juaj, por paga që merrni, të ardhurat që keni momentalisht, pozicioni i punës nuk po ju ofron mundësi më shumë, mundësi për të ecur përpara, mundësi për të fituar më shumë dhe jeni në një fazë që po pyesni veten, a ja vlen që të vazhdoni në këtë fazë në javën e tretë, a vazhdoni këtë punë apo të merrni përsipër diçka tjetër. Shikoj pak edhe sensin e frikës këtu, miqtë mi. Kjo frikë mund të jetë e lidhur për disa edhe thjesht me punën tuaj, se theksi është për muajin qëshor, theksi është e karriera më shumë se sa në raportet në çift, shikoj. Për shumë nga ju mund tjetë edhe një frike brëndshme, ndoshta keni dëgjuar që nuk që do ketë shkurtime ose do ketë do mbyllen disa pozicione dhe kjo ju ka trembur, ju ka stepur edhe thoni duhet ta mbaj këtë punën që kam me domosdoshmëri, duhet bëj të pamundurën për ta mbajtur, por sado që të jepni ju, nëse frytet e punës nuk janë më rrethanat, nuk janë më pjellore, është një lloj se të marrësh një farë, ta mbjellësh në një tokë që është tharë ose nuk ka më ato vlerat ushqyese, nuk ka çfarë të prodhoj. Është e njëjta gjë, pra kjo pema, kjo pavarësisht që ju po përpiqeni nga ana juaj, po nuk rashi, po nuk qen kushtet e jashtme të nevojshme që të rritet pema dhe të japi frytet, nuk do merrni dot rezultatet e duhura. Pra ju gjithçka varet nga ju. Këto rrethana që shikoj, miq, janë rrethana të jashtme që do ndikojnë në qëshor. Jo gjëra çfarë po bëni ju. Ju virgjëresh nga ana juaj po bëni maksimumin, ju shoh me përpjekjet që po jepni, sidomos tek aspekti i punës, ana profesionale, jeni shumë të përkushtuar, doni me domosdoshmërisht të tregoni që jeni më të mirët, jeni ai punëtori ose punëtoria perfekte, ideale, që gjithmonë shkoni në punë në kohë, gjithmonë punoni më shumë se tjerët, bëni maksimumin. E theksuar është kjo situatë, sidomos në javën e fundit. Në javën e fundit është akoma më e theksuar kjo pjesa e ngarkesës, por këtu vërtet do t'ju duhet të merrni disa vendime, miq. Më thënë, ose të filloni të keni një punë tjetër part-time, ose të nuk e di, të mendoni të aplikoni për pozicione të tjera, pra diçka duhet keni këtu, sepse puna në cilën ndodheni momentalisht, për shumë nga ju gjërat kanë filluar mos t'i japin shumë rezultat, pra jeni në një fazë me frikë që mund ta kem këtë pozicion ose mund mos ta kem në të ardhmen. Edhe kompania vetë, sidomos për ata persona që punojnë për një kompani ose për një institucion, shikoj që sikur të ardhurat e tyre po zvoglohen dhe si pasoj po ndikon edhe tek ju. Dhe letra e fundit me 10-ën e shkopimve, shikoj miq që do të ngarkoni veten kaj shumë, si me punë në pozicionin ku jeni, si me pjesën e ndimesës që mund të keni ndaj familjes, disa persona do t'ju duhet ndoshta që të marrin të bëjnë punë tjetër, të bëjnë një punë part-time, së dy punë part-time, dhe ju shikoj shumë të mbi ngarkuar në këtë kohë, vërtet të lodhur fizikisht, vërtet të lodhur si nga ana mendore, si nga ana fizike, do të arrini në një moment virgjëresh që do të pyesni veten, do thoni a do arrita përballoj gjithë të ngarkesa, do arrita që këtë situatë deri në fund, ndjem ka që e raskapitur ose ka që lodhur nga gjithë bara e kësaj situate. Por jeni drejt fundit, do të thonë kjo gjë do zgjidhet. Kur jeni në fazën e 10-s, ka arritur ajo maksimale, le të themi, dhe nga aty gjërat do nisë një fillim i ri, është i pa evitueshëm që diçka do ndryshojë në këtë aspekt, diçka do kthehet, diçka do transformohet, nuk mund të vazhdohet më kjo energjia e 10-s, por jeni përkushtimi dhe dëshuria që keni ndaj familjes, ajo dëshira për të ndihmuar, dëshira për të dhënë, dhe
shikoj edhe këtë dëshirën për mos të thënë jo dikujt tjetër. Pra gjithmonë doni të ndihmoni, gjithmonë jeni të gatshëm, ke nevojë për ndihmë, po të ndihmoj unë, ke nevojë për këtë, po unë. Edhe ka shumë gjëra sa keni mbarë mbi veten. E gjithë presioni është në shpatullat tuaja, Virgjëresha, gjatë këtij muaji. Prandaj ju këshilloj të bëheni të fortë, ju këshilloj të bëheni, të jeni sa më praktik, sa më racional në mënyrën se si i mendoni gjërat, mbani të ruani atë qetësinë. Dhe nga orakulli i astrologjisë, mesazhi për ju është Bërçapi. Tani Bërçapi është shenjë toke, një lloj si ju, dhe keni diçka shumë të përbashkët. Virgjëreshat me Bërçapët kanë diçka të përbashkët, që është ajo aftësia e punës, aftësia që jeni të dyja palët, jeni shumë të përkushtuar ndaj punës, shumë ambicioze si shenja. Por në këtë rast, mesazhi është që duhet të merrni pak nga karakteristikat e Bërçapit. Do të thonë që jo vetëm të punoni, por të punoni me aty ku ju lëvërdis, të punoni pak me jo shumë me përlum, kur i themi ne, po pak e sakt, të dini ku të punoni, të dini ku ta jepni atë energjinë tuaj, që as veten mos ta sfilisni nga ana fizike, edhe të fitoni nga ana financiare gjithashtu. Pra ndoshta bëni pak kërkesë kur të kërkoni për punë ose për punë të dytë, kërkoni një punë që t'ia vlej, që mos të jetë edhe shumë e lodhshme, nëse paga do jetë një lloj në dy punë, le të themi, zgjidhni atë që mund t'lodheni më pak, mund të jetë diçka që mund ta bëni ulur ose mund të jetë më e thjeshtë si punë, qose do të jetë paga një lloj, le të themi, ose orari mund të jetë pak më i shkurtër ose diçka, ose mund të jetë më afër me vendin ku jetoni. Pra, tregoni sa më praktik edhe sa më kalkulator me një prakticitet, me një aftësi për ta menaxhuar çdo gjë. Por edhe këmbgulja e Bërçapit është legjendare. Ajo është një lloj si ato cjapat e maleve kanë si karakteristikë që edhe në terren që është shumë i me gur ose në terren shumë i vështirë arrin të ngjiten nëpër maja. Është e njëjta karakteristikë, i njëjti mesazh për ju. Pra pavarësisht gurve, pengesave, sado e vështirë të jetë terreni që do ngjiteni në këtë muaj, vazhdoni të keni atë këmbguljen, atë vendosmërinë e Bërçapit për të çuar gjërat deri në maj, për të çuar deri në fund, domethënë siç e nisni, ta çoni deri në fund me sukses. Mos u dorëzoni, tregoni edhe pak të ftohtë, se Bërçapët janë pak të ftohtë, janë pak të distancuar. Me thëmë, vendosini vetës këto kërkesa që keni, këto qëllime, këto synime që keni, dhe se sa të ngarkoni vetën nga ana emocionale, fokusoni të këpuna. Okay? Sepse familja ose ata persona që do të kenë nevojë për ju, nëse kjo frika që keni në javën e parë do të bëhet realitet dhe ka të bëjë me familjen, atëherë do të kenë nevojë për para. Okay, do të kenë nevojë për ndihmës nga ana financiare. Dhe ndonjëherë, okay, ky është vërtet një nga leximet më vështira që kam bërë deri tani, të paktën për shenjat, se ndihej shumë të ngarkuar si energji, po ndihemi se mi që kjo situatë në cilën do ndodheni, thash do t'ju duhet të ndihmoni nga ana financiare. Prandaj në disa raste duhet ta distanconi pak anën emocionale me anën logjike dhe anën praktike. Mund të ndjeni keq për diçka, mund të jeni të mërzitur, mund të jeni ndjeni keqardhje, edhe ndoshta doni vetëm thua dua të rrinë në shtëpi, jam nuk kam as atë energjinë as fokusin për të punuar, po duhet ta lini këtë pjesë më njëan edhe të bëni atë që keni që ju duhet të bëni për dal nga situata, se energjia e Bërçapit thash është pak e ftohtë, është pak kalkulatore si energji dhe është pak workaholic, kur largoheni, përpiqeni të largoni mendjen nga shqetësimet tuaja duke u dhënë punës 100%, po punës me zgjuarsi në këtë rast, pra aty ku duhet për të marrë maksimumin nga një punë ose dy punë që keni për të marrë maksimumin asaj që ju duhet. Dhe mesazhi nga orakulli i ëngjëve është ask for help, kërkoni ndihmë. Ask for help from others, pra kërkon ndihmë nga persona të tjerë. Mos u tregoni krenar, mos u tregoni kokëfort, mos u përpiqni nëse bëni çfarë keni mundësi të bëni, nëse nuk arrini dot maksimumin nga ana juaj, kërkoni ndihmë nga familjar, nga shoqëri, nga njerëz të afërm, qoftë edhe
merrni huanje shumë të caktuar, pra bëni çfarë keni mundësi, mos e çoni veten deri tek pika e 10-s. 10-a është ju shoh vërtet shumë të ngarkuar dhe vet nuk do të arrini do ta përballoni për shumë kohë këtë energjinë e 10-s. Si ngarkesë flas. Pra kërkoni për ndihmë nga të tjerët, kërkoni për mbështetje nga ana e personave të tjerë. Dhe nga orakulli i fundit, nga orakulli i dashurisë, mesazhi është: Look inside yourself, examine what is causing you to feel this way. Pra, shikoni brenda vetes tuaj dhe vlerësoni, analizoni çfarë ju bën që të ndjeheni në këtë mënyrë. Pra, çfarë ju bën që të ndjeheni këtë shqetësimin e madh? Për disa thash mund të jetë një diçka konkrete që del në sipërfaqe, për disa persona të tjerë mund të jetë malli që keni për vendin tuaj, mund të jetë një pjesë nostalgjike, mund të jetë një pjesë e mbartur nga e shkuara që është akumuluar në të nënvetëdijshmen tuaj dhe del në sipërfaqe gjatë kësaj kohe, dhe do t'ju duhet vërtet të analizoni, do t'ju duhet vërtet të mendoni ku jeni në këtë moment në jetë dhe çfarë doni të bëni nga ky moment të tutje, çfarë ndryshime doni të merrni. Por e rëndësishme është të analizoni dhe gjithçka ka të bëjë çfarë është within yourself, inside yourself, pra brenda vetes tuaj. Dim që hëna nga ana astrologjike edhe shenja e hënës, prandaj do t'ju këshilloja shumë nga ju miq që më ndiqni të gjeni se ku e keni shenjën e hënës. Që të gjesh shenjën e hënës është shumë e thjeshtë. Kërkoni në Google birth chart calculator ose harta e lindjes, është del në mënyrë automatike, vendosni ditëlindjen e plot, vendosni vendlindjen tuaj, edhe do të keni një hartë rrumbullake që tregon ka vendodhjen e planeteve dhe në anglisht, për ata persona që dinë anglisht, pastaj poshtë thotë shenja e diellit, që besoj e dini pjesa më e madhe e njerëzve e dinë shenjën e diellit, ajo është ajo shenja kryesore dhe hëna. Hëna përfaqëson anën e brendshme, anën e të nënvetëdijshmes tuaj, të pjesën e fshehtë të personalitetit, dhe duke i gjetur hënën, varësi të çfarë shenje e keni hënën, mund të gjeni edhe ku do t'ju ndikoj ju kjo pjesë. Pra kjo pjesa, për shembull, një person që e ka hënën në dem, mund t'i ndikoj, një virgjëresh që e ka hënën në dem, mund t'i ndikoj tek pjesa e financave, tek pjesa e parave, tek pjesa e pronave. Një person që e ka hënën, një virgjëresh, më falin, që e ka hënën në gafore, mund t'i ndikoj tek pjesa e familjes, tek nëna, tek bërthama e familjes. Një person që e ka tek pjesa, një person që e ka në briciat, mund t'i ndikoj tek pjesa e punës, tek ana e karrierës. Pra duhet jetë ndryshme për persona të ndryshëm, por një shqetësim del në sipërfaqe në javën e parë dhe do të jetë theksi i gjithë muajit, pastaj i gjithë muajit qëshor. Uroj që të zgjidhet sa më mirë për ju miq, që ndjeva të ngarkuar si energji për disa persona. Nuk dua të alarmoheni, se kuptohet, nuk do ju ndodhë të gjithë virgjëreshave e njëjta gjë. Nëse nuk e gjeni veten në këtë lexim, shikoni edhe shenjën tuaj ashendente. Por për disa ndjeva pak të mbingarkuar, prandaj uroj që të zgjidhet sa më mirë për ju. Ju falenderoj nga zemra edhe një herë që mendoj që të bashkë do dëgjohemi në video të radhës. Mirupafshim.